Përshëndetje dashur miq, jemi sërish me rubrikën e librit të javës. Për këtë javë do të flasim me Omer Alia, ai është student, por edhe punon në një librari në Tetov. Do të shohim se çfarë libri do na prezantoj, do na sugjeroj për këtë javë. Omer, mirë se erdhe një herë në emisionin tonë. Faleminderit shumë Rita, faleminderit edhe për juve që më dhuruat mundësinë të jem pjesë e kësaj rubrike. Ju faleminderit shumë edhe një herë. Çfarë libri do na sugjerosh? Për mua, mendoj se libri më i mirë i javës është e libri Në kërkim të kuptimit, i autorit Viktor E. Frankl. Është një libër jashtëzakonisht i mirë, libër me përmbajtje psikologjike. Si ashtu, vetë autori është një psikiatër austriak, i cili është ndër njerëzit e pak të mbijetuar nga holokausti i cili është bërë. Ky libër është prej viteve 1900, dhe me thonë ajo periuda kur Hitleri e ka pasat fuqinë e vetë, dhe autori është hebre, po në këtë rast nuk ka të bëjë diçka me hebreizmin si libër, por tregon se si ky ndër njerëzit e pakt e ka pas mundësinë që të largohet prej Austrisë dhe ta vazhdojë jetën e tij në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po në atë hegurollën rregulloren hebre për kujdesin ndaj prindërve, është ai i cili ta dhuron parajsën ose ta afron më shumë afër parajsës. Edhe ky tregon se si e sakrifikon jetën e tij vetëm për të përkujdesur ndaj prindërve dhe bëje si viktimë e një prej kampeve të shumta të Hitlerit. Në këtë libër nuk ka diçka prej atyre maltretimeve fizike të cilave ju është bo atyre personave cilën kanë qenë pjesë të atij kampit, po tregon se si për atë anën psikologjike, se si ata janë balafaqu, do me thonë, me problemet edhe me dhunën cilën u a kanë shkaktu në ato kampe. Tregon se si ato janë munduar të ashdukin idenë për realitetin, do me thonë, të ashdukin atë idenë relacion me jetën e vërtet. Është libër shumë interesant, të a rekomandoj posaçërisht trive, se si libër është diçka i cili tregon se si ne, si njerëju, si qenje, është diçka i cili mund çdoherë të ambientohet me çfarë do lloj situate që i bie në jetë. Është libër interesant edhe besoj se ja vlen shumë të lexohet. Edhe vlen të ceket se ky është ndër njerëzit e pak çka ka shpëtuar prej atyre kampeve, edhe te ky libër me një fjalë për shkruan komplet atë historinë e vete, edhe ato idejat, ato mendime të cilat i ka pas brenda kampit. Zakonisht librat e luftës së parë botërore, librat e luftës së dytë botërore janë shumë atraktive. Ti personalisht është libri i parë që e lexon me këtë tematikë apo ke lexuar edhe të tjerë? Ky është libri i parë cilin e kam lexuar me këtë tematikë. Është libër si e ceka edhe më herët psikologjik, po jo si shumica e librave psikologjik, të cilët janë libra faktik me një fjalë. M'pëlqen ky libër se është libër për që shembull e tregon përmes ngjarjeve. Përmes ngjarjeve, po atë prapavin e ka çdo herë që si ta kuptosh se si funksionon, do me thonë, ajo ana psikologjike e njeriut. Është e libër shumë interesant edhe si e ceka edhe më herët ja vlen të lexohet nga çdo i ri, po saqërisht. Mundesh të na lexosh për shkrimin prapa? Sigurisht. Viktor E. Frankl, neurolog dhe psikiatër austriak, si një mbijetuar i holokaustit, është themeluar si logoterapis, e cila konsiderohet si shkolla e tretë vieneze e psikoterapis. Pas psikoanalizës së Freudit dhe psikologjisë individuale të Adlerit, në vend të pushtetit dhe kënaqësisë, logoterapia bazohet në besimin se përpjekja për të gjetur kuptim në jetë është forca motivuese kryesore e çdo individi. Është libër jashtëzakonisht i mirë, është libër jashtëzakonisht efikas për ta lexuar mendoj. Omer, unë përveç faktit të librit, përveç sugjerimit të librit edhe përshkrimit, dua të ndalem pak me që ti edhe punon në një librari. Edhe besoj që e ke atë instiktin që të marrësh një libër dhe të lexosh vazhdimisht. Çfarë preferon më tepër të lexosh? Unë të them, jam një fans jashtëzakonisht i madh i librave të cilët janë psikologjik, po më pëlqejnë librat psikologjik të cilët mundohen ta tregojnë shembull ose të dërgojnë deri te ajo kuptimi i psikologjisë njeriut përmes ngjarjeve, jo përmes fakteve. Libri i tillë është ky, libri i njëjtë është edhe i Kemit, i Huaj, edhe ai është jashtëzakonisht libër i mirë. Është e libër, do me thonë, me përmbajtje misterioze, edhe gjdo herë që ka e ledzon, ka diçka të cilën herën e parë nuk e ke kuptu. Besoj se librat psikologjik janë librat cilët ja vlen të ledzon, për kështë ka mbajnë një farë përmbajtje jashtë zakonisht efikase edhe jashtë zakonisht motivuse për ngritje në sajanës shpirtrore dhe psikologjike një kosisht. Bile ditëve sodit, kur përbalemi edhe balafaqohemi me probleme jashtë zakonisht shumëta, sigurisht trit, ja vlen të ledzohet për të largu pak nga realiteti edhe për ta njohë vetë vetën më mirë, se ajo njohja e vetë vetës është ajo e cila na jep kuptimin për jetën edhe na jep dritën si çdo individ ose si çdo person. Ke një autor të preferuar? Për mua në një autor i preferuar nuk kam ndonjë. Preferoj ta lexoj edhe Orhan Pamukun si autor, është autor pak më i thellë, është domethënë jashtëzakonisht autor i mirë, tash edhe ka edhe librin e ri,
cilin ua rekomandoj po ashtu ta lexoni, është e libri i zi, jashtëzakonisht edhe ai një libër i mirë, libër misterioz, libër interesant, libër tërqethës. Është e libër i vjetër, për prej viteve 70-a dhe besoj ja vlen të lexohet edhe ai si autor. Mundemi edhe njëherë të shohim librin, ta drejtojmë nga kamera, edhe njëherë, do të thonë quhet Në kërkim të kuptimit nga Viktor E. Frankl. Omer, faleminderit shumë që ishe pjesë e rubrikës tonë, edhe uroj që të shihemi sërish. Faleminderit shumë për juve, shihemi.